Jemi në kushtet kur Ermal Beqiri, biznesmeni i cili fitoi një sërë tenderash të majmë në Agjencinë Kombëtare të Shërbimit të Informacionit, AKSHI pra, është i arrestuar në Francë, pasi, siç e kemi thënë, e kemi diskutuar, fluturoi në një nivel të caktuar mbi një central bërthamor, ku fillimisht ngritën dyshime për spionazh, mirë po më pas u pa në sistem që ai ishte i shpallur në kërkim nga SPAK, Prokuroria e Posaçme, për një sërë veprash penale të cilat lidhen me dosjen që po hetohet nga kjo strukturë. Është kërkuar ekstradimi, Gylsen Zhlima. Si mendon tani? A do vijë Ermal Beqiri? Kujt ardhja e tij? Sa i shërben hetimit të SPAK? Kush mund të jetë trembur? Mi shtro tani këto në diskutim. Shiko, të jem realist me ju, përsa i përket rastit të ekstradimit, Ministri i Drejtësisë i Republikës së Shqipërisë duhet të nënshkruaj vetë ai kërkesën për ekstradim. Me sa unë kam parë, Ministri i Drejtësisë, zoti Gogu, nga muaji gush, pra nga data 1 deri me datën 16 është me leje të zakonshme, do të thotë që pasi ai të vi duhet të bëj kërkesën për ekstradim, sepse ligji e përcakton që ministri duhet të jetë ai i cili duhet të bëjë kërkesën dhe nuk e ka zëvendës ministri, pavarësisht se ai dhe ka deleguar tek ministri te zëvendës ministri kompetencën e ministrit për 15 ditë. Por nga ana tjetër duhet kemi parasysh që edhe sikur të jetë bërë kërkesa në shkelje procedurale, nuk ka rëndësi kjo, sepse në fund fare këtu ne kemi konstatuar se si gjykatat, institucionet ndërkombëtare nuk merren fare me SPAK-un, pra injorojnë. Duke thënë se SPAK-u na ka thënë që ne kemi bërë kërkesë për letër porosi për të bërë kërkesën pra për atë arrestuar kapjen e Ermal Beqirit. Institucionet të Francës nuk kanë lëvizur në asnjë moment për të përmbushur detyrat bashkëpunuese që kanë me institucionet shqiptare. Kjo tregon injorimin, nënvlerësimin që ata nuk besojnë fare tek institucionet shqiptare. U desh një gabim i rekomanduar dhe i stisur për mendimin tim, jo sepse ai shkoi me avionin e tij dhe ka përceu apo kaloi nga ato mashtrimet e famshme, ishte se pikërisht bashkëpunëtorët e tij deshën që ai t'u kapej dhe të shkojë në Shqipëri. Ma sqaro pak, ç'do me thënë gabimi i stisur, Ermal Beqirin e keq orientuan që të fluturonte aty, nuk e kuptova këtë. E kanë çorientuar dhe e kanë drejtuar në mënyrë të gabuar. Kush? Që të bëjë një shkelje të tillë që drejtësia ta kapi, sepse në fund fare ne kuptojmë shumë mirë që ai biznesmen ka dhe kosto dhe ka dhe goditje të brendshme në bashkëpunim që ai ka bërë në Francë me biznesmen të tjerë shqiptar dhe sigurisht që aty ka edhe një hakmarrje apo më mirë ndonjë kurth të mundshëm që i është stisur që ai në këtë formë të arratis, të shkojë dhe të ekstradohet në Shqipëri. Por procedura e ajo që them unë e ekstradimit do të shikojmë pak e shumë a do të zgjasë deri në muajin tetor, sepse duhet kemi parasysh, Franca është një shtet së drejtës dhe nuk është një shtet i cili është si shteti jonë që ekstradon të gjithë pa përjashtim edhe nuk pyet a ka rend kushtetut apo jo, por në fund fare ne duhet të kuptojmë që Ermal Beqiri është fut në një kurth dhe te ky kurthi është nga njerëzit e vet të cilët kanë dashur që ai të ekstradohet dhe të iki në Shqipëri. Nëse vjen në Shqipëri, nëse vjen në Shqipëri, Do të them që ka edhe një rast tjetër të kesh parasysh, që kur në vende të ndryshme perëndimore ndodh kjo, kur një burr do të marrë pasurinë e gruas, e çon në psikiatri ose anasjetas. Pra, që do të thotë që të heqë zotësinë juridike dhe ja komandoj pasurinë. Ç'do të thotë kjo? Ma kontekstualizon. Kjo do të thotë që çdo gjë mund të jetë e mundshme. A mund të shndrohet në i penduar drejtësie? Tregon në emra Ermal Beqiri? Fillimisht jo, sepse ai do të justifikohet që unë i kam bërë çdo gjë në mënyrë të ligjshme, por nga ana tjetër, kur ai do të shikojë që situata rreth tij nuk do jetë kaq shumë mirë, sigurisht që ai do të thotë emrat e bashkëpunëtorëve të tij dhe me kë ka bashkëpunuar që të arrijë dhe të bëjë këtë investim apo këtë veprimtari kaq shumë të madhe. të tenderave në Shqipëri. Po mos harroj që as unë as ti s'marrim një tender të tillë, sigurisht ai pa një përkrahje politike dhe të lartë fare, ma nalt të burrë s'ka, sigurisht që na jep të kuptojmë që e gjithë situata do të jetë një situatë kaotike për zotin Rama, por edhe për ata që të cilët rrethojnë oborrin e AKSHI-t. Ermal Beqiri për mendimin tim, po do të jetë guximtar, mund të rrëzojë dhe qeverinë Rama. E mendon kështu? Po është guximtar, po, po është një po person që çfarë mendoni se ka, çfarë mendoni se ka kjo dosje, kjo rrëzo, çfarë mendoni që ka kjo dosje, dosja e AKSHI-t flasim që mund të rrëzojë qeverinë? AKSHI ka gjithçka. Nuk është diçka që mund të thuash në mënyrë selektive. AKSHI ka gjithçka që nënkupton që çdo tender, çdo aplikacion tek e-Albania, çdo gjë që ka të bëjë me shërbimet publike digjitale, nënkuptojnë qartazi dhënien e një tenderi që është nga ana e zotit Rama dhe nga zonja në fjalë që ishte në arrest në shtëpi dhe zoti Panda e bëri arrest kështu detyrim paraqitje nga grupi i strukturuar kriminal. Imagjino, grupi i strukturuar kriminal shkon detyrim paraqitje nga gjykata e lartë. Edhe ti më thua që kemi ne sistem drejtësie. Çfarë sistem drejtësie ku gjyqtari i ish ministër i Partisë Socialiste, se duhet t'ia themi qytetarëve se kanë harruar, se kanë kaluar shumë vite, ish ministër i Partisë Socialiste është zoti Panda. Pra, është sot anëtar i Gjykatës Lartë. Pra, për ata Juri Kimat që mashtronin popullin shqiptar dhe ata Donald Lutat që e mashtronin popullin shqiptar, sikur në Shqipëri do vendosin një drejtësi e pavarur e paanshme, kur ti ke gjyqtar Ilir Pandën, ministrin e Partisë Socialiste, edhe ti më thua që ministri i Partisë Socialiste nuk ndihmoi Edi Ramën kur Rama i bëri apel që ishte një varfanjake lirojeni nga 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 arrest shtëpisë sepse s'kam pagu qera, ndërkohë nga informacionet mediatike dalin që ajo kishte jo vetëm këtë gjë, po madje disa individë thoshin Dhe kam dëgjuar që thonë që kur kalonin këta vetingun, AKSHI zbriste ato manualet, pra të dhëna, që disa gjyqtarë mos u shfaqnin sa shtëpia dhe sa apartamente ka. E kupton çfarë grup strukturuar kriminal flasim? Pra, një grup i strukturuar që një pronën e shqiptarit e telendis duke ia nxjerrë në sistem dhe duke duke ia ulur nga sistemi. Dhe kjo zonjë po? shkon nga arrest në shtëpi, shkon detyrim paraqitje. Një herë duhet të kuptojmë diçka. E, e di që drejtësia duhet të ketë humanite, humanizëm, po një sekond, po budallej nuk mund të jemi dhe injorant. Tjetër të jesh humanist dhe tjetër të jesh injorant. Ka diferencë njëra me tjetrën. Tani zonja, grupi strukturuar kriminal, lehet detyrim paraqitje Dhe zonja Balluku duhet të merret e pandehur dhe duhet të merret për shembull arrest në shtëpi apo në burg? Pra, tenderim maksimumi i dënimit 5 vite dhe kjo që e ka kusur 20 vite mbi kurriz do të dalë detyrim paraqitje. E kupton se si është lësho shtrëngo edhe bë ça duash po puna është më mbro mua? Këtë e mbro Edi Ramën. Është shumë e thjeshtë kjo gjë, mos më flisni për sistem drejtësie. Ardhja e Ermal Beqirit është fundi i dosjes së AKSHI-t, kuptimin hetimor dhe përballjes me me drejtësinë? Për, jo, ke edhe këtë rastin e zotit Agasi, mos gabojmë. Ergys Agasin. As ky nuk është arrestuar, edhe ky pritet të bie me një kurth që mund ta vendosin shpejt besojmë. Të dalë edhe ky përpara drejtësisë, të mbarojë hesapet, sepse të gjithë këta, zoti Bora, duhet të kesh parasysh që janë në negociata me ata të cilët kanë bashkëpunuar. Ndajnë punët dhe po të shikosh ti që te zoti Ermal Beqiri ka disa tendera që ka marrë gjatë kohës kur është në arrati. Kjo çfarë tregon? Lejohet kjo Dhima? Kjo tregon negociatë. Lejohet të marrësh tendera kur je i shpallur në kërkim për shembull ti si për grup strukturuar kriminal për shembull. Të akuzon drejtësia dhe Unë nuk e di që tek tenderat aty ka një një e këtë thosha një buton aty që e selekton vetë apo jo. Unë di që ka një komision që urdhërohet nga dikush. S'është digjitalizuar, e drejtë është, mungon ai butoni. Është akoma me njerëz. Është akoma me njerëz. Kur është me njerëz, kjo është quhet negociatë. Kam negociuar të përfitoj kaq para, nga këto para. Heqim minus plus ça janë shpenzime, fitimi im i qartë dhe bëj burg dhe nuk flas për asnjërin dhe mbaroj punët e mia. Shumë e thjeshtë kjo gjë. Edhe te zoti Agasi, do të shikoni sa tendera do të marri, edhe kur do të marri do të jetë i kënaqur që i mori, do bëhet aty një kurth sikur diçka ai ka bërë gabim në fund fare, edhe pse jo dhe një vetëdorëzim, kur ai do të shikojë qartazi që familja e tij do të marrin lekë, sepse nuk ka se si t'ia sekuestrojnë lekët, sepse janë lekë të ligjshme, për shkak se janë bërë në mënyrë të ligjshme. Pra tender, tenderi është dhënë nga shteti shqiptar. S'ka si si të quash diçka të paligjshme pavarësisht se ti je në telashe me drejtësinë. Okay. Pra, këtë gjë duhet të kuptojmë. Sa shumë tendera marrin këta që janë në arrati, aq më shumë negociohet pazari për t'u dorëzuar, por në fund fare mos të flasësh për asnjë, merr gjithë përgjegjësinë ti se unë të pagova me lekët e shtetit shqiptar, kam paguar blerjen tënde për të heshtur për gjithë jetën tënde. Ju flisni për vetëdorëzim të kontrolluar. Mirë. Po normale, të gjitha janë vetëdorëzime të kontrolluara dhe kurrë nuk do të haj unë sapunin për djathë të asaj që bëri gabim ai duke ecur në në centralin francez.